السلام عليكم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور يعني انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalat fi an-nar amma ba'd. Allah ndërruar ne do të vazhdojmë me surën al-Hujurat pasi që kemi bën një pushim bajgis të gjat. Do të vazhdojmë me ligjëratën e 15 me radh ku kemi ngjec të ajeti inna mal mu'minuna ikhwa. Nuk ka dishim se besimtarët janë vëllezër. Ne kemi cek për hakin e vlezreve, kemi cek ligjeratën e fundit, se si sahabot kanë ruajtur autoritetin e vlezreve, kemi cek njërën Saad bin e Bivakasit, kër e ka dëgjuar një njëri duke folur keq për Ali bin e Biftalip, tona që ka bodu a, dhe pastaj devja ka rëzu atë njërin, ka rënë në gurë dhe ka plos kokën e ti dhe ka ndrujetë. Do thot, i ka dalë në haqë, ka dal në krah Ali ibn Abi Talib pse se e ka dëgjuar atë njerëz duke fol diçka që nuk ka hak. Do të thotë sahabët kështu janë këtu. Kan ruajtur autoritetin e vëllezërve të vet. Para asaj kemi cek për çështjen nëse kanë mos pajtim musliman dy grupe të muslimanve, që ata më i pajtu me ndërhin grupi i tretë, që të atat ja jo pëndorën një një tjetrit, nëse rebelohën, atëherë ndalën me forcë, ai grupi i cili nuk i nështrohet rregullave dhe nuk i nështrohet parimeve. Allahu subhana ve teala për çështjen që e vllaznillakut është kjo një një dëshmi, një diplom që Allahu e ka dhënë në surën Hujurat që musliman të besimtar gjithë ku do që të jenë një në vlezër. Pa marë parasysh në gjyra e tyre, prejardhja e tyre, bingajanë, vendet e tyre, koha, gjithë ata jenë lezër. Kenë para nimi e 500 vjetëve, dhe të vinë bas nimi vjetëve, kenë të zi, kenë të bardh, kenë të kuq, kenë të lindjes, kenë të përendimit, kenë të jugut, kenë të veriut, kenë arab, apo jo arab, nëse ata i besojnë Allahun subhanahu wa ta'ala, i besojnë për nga merit a.s. Këto janë vlezër, janë musliman, besimtar vlezër, që duhet të përkrahi njëri tjetërin kudo që të jenë. Qështja e të drejtave të vlezreve, ka të drejta të veçanta dhe të përgjithshme. Janë disa hake që i kemi hakin dhe vlezreve prej babës dhe prej nanës, hak që kemi prej babës, dhe kemi hak që jemi musliman nësi përfaqen e tokës. Për hakin e përgjithshë të muslimanve, Allah subhanahu wa ta'ala ka pru ajetë shumë në Kur'an. Ka hadithet të shumë të të pengamerit sallallahu alihi wa salam, që besimtarët janë të afrë me njërin tjetërit, dhe dhe duhet të përkrahin njërin tjetërit. Allah subhanahu wa ta'ala, Thot, wal mu'minuna wal mu'minatu, ba'dhum awliya u ba'dh, ja'murona bil ma'rufi, wa janhaunan il munker, wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim Allahu subhanahu wa ta'ala nakat ayat besimtar dhe besimtarat janë miq e njëri tjetrit janë dashamir i njëri tjetrit ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar udhrunna tamir dhe ndalin nga e u e ju këto janë që e falin namazin, dhe japin zëqatin, i bindën Allahut dhe pengamerit sallallahu aleyhi wa sallam, bashkë këto se i rhamuhmu Allah, këto Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i mëshiran, Inna Allah azizun hakim, Allahu pa dushim është i fort i urt. Nëse morën në këtë ajet në dalmi, Shikojmë se Allahun subhanahu wa ta'ala brenda tja ajetit, i ka të bu haket e Allahut edhe haket e besimtarve muslimanve që i kanë në zveti. Ka të reguar që këto besimtar i ka përshkujtë Allahu subhanahu e ta'ala në ka dhënë një signal në këtë ajet që ne duhet të jemi shumë precis dhe duhet të jemi shumë që ndalmi dhe mendojmë se ke hak ndaj vlajtantë. Eulia, ka thënë miq i njëri tjetrit. Dashamir i njëri tjetrit. Do thotë miqsi, dashuri dhe ndihmë. Do thotë këto kur ti kesh miqsin, dashurin dhe ndihmën, këto janë miq e njëri tjetrit besimtar. Atar ne do ja, të jo të qëmë hakin, të falin e namazin, të japim zëqatit, t'i imbit në Allahut, të pasojë ti bindna pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ne të kena miqsi, dashuri dhe ndihmë me ndaj njëri tjetrit, këto atëherë do të jena të fuqishëm dhe do të korrmi sukses. Atëherë ne bëna që këshillojnë në njëri tjetrin, atë ja zgjat në dorën e njëri tjetrit e mëshirojmë njërin tjetrit, jemi të butë me njërin tjetrin dhe e harrojmë dhe e zhdukmi e gërsin me zveti, ashpërsin, bojkotimin, Hidhrimin e kështu më radhë. Besimtari duhet gjdo harë që të kur të kshilon njëri tjetërin, atër e kshilon që ajtë të jetë që për para. Se një besimtar, jemë uru në bilmaruf, apë ato urdhërin në të mirë, u e në hauna një munker, dhe ndolin për i të keqës. Në nështë shumë një vla tonin që gabon, atër ne duhet të kshilojmë pa ofendu, pa e lëndu, pa e nëndshmu. Se ka mundë si në e këshilon, pa e nëndshmon. Ka mundë si e këshilon, pa e lëndon. Jo, ne duhet të këshilojmë pa e lëndu, edhe pa e nëndshmu. Dhe nëse e shonë që dykush bën një të keqe, atër duhet të andalimi ne pa të keqe. Do të pa bela, pa të lashe. Pa bodam. E nëse ne zbatojmë to, atër ne jemi pre atyre besimtarve që Allah subhanahu wa taala i kanë ka përshkruajtur në këtë ajet. Ne do të shohim disa disa hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që me i vid me i ata të cilët janë hutu me i msu ata të cilët nuk e dinë dhe me kon msim për ata që kanë mend din të dinë mendoj. të mendojnë. Do të tashojmë dallimi i haditheve të pengamerit sallallahu alaihi sallam për qëshqen e vlazëris që ka nërth dhe realitetin që jetojmë neje. Do të të hadithe, që këshilla këshila në ka dhonë pengamerit sallallahu alaihi sallam si besimtar, si musliman që në pashruan Për nga meri Alej dhe nga ka mësuar se si duhet të jemi dhe realitetin tonë që jetojnë. Kja është për ata që janë të menqor, për ata që janë hutu, për ata që se dinë të mësajnë. Ne jemi duke jetuar me një zaman të quditëshëm. Zaman i mbashtrimit, zaman i rrenës, zaman i vjedhjas, zaman i dinakris, zaman i gjelozis, zaman i ureqes, zaman i bojkotimit, zaman i hidrimit, për vetë se kanë e ka më shiru Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mbashtrim po, trafti po, hile po, vjedhje po, gjithë. Për vetë se kanë e ka më shiru Allahu Subhanahu wa Ta'ala. E tash, hadithi që ka adhësahin muslim, nga Abu Hurreira radhja la anho, që thot ka thonë për nga meri salallahu alaihi wa sallam, la te hasedu, wa la te nagjeshu, wa la te bagadu, Wala të dabaru Wala jebi ba'du këma la bejë lë ba'd Kunu i Që këtë hadith tash më kujtuve Shekha Abdul Qadr Arnauti Rahimahullah Serë që shkojshim vizit që këtë hadith Në e thojke Serë kër i ka haqilirë që këtë hadith ja thojke Kush i shkojke vizit që këtë hadith ja, ja tregojke E që ka do thotë ki hadith La të hasedu Mos keni zili mes njëri tjetrit Vëllate na gjashu, që do thot të thotë të vëllate na gjashu? As mos boni ngritjen e shmimit me njëri tjetrin. Në trekti kjo është, por në trekti. Vëllate bagadu dhe mos u rejni njëri tjetrin. Vëllate dabaru, as mos ja jakëtheni një shpinë njëri tjetrit, mos i ndërpritni lidhjet farifisnora apo vlezrore. Dhe mos të amirë një biznis në trekti një ori tjetërit, mos t'ja vjedhish, mos t'i njësh në biznis në trekti, të javjelish. Ua kunu i badë Allah i khuana, boni rëpë të Allah i të vlezër. Muslimani thot e khullë muslimo vlaj muslimanit. La e dhlimu si bon zulum. Qfa vlaj ti, ti mbo zulumu? Ma pengon rëskën tam? Të nëtonë ma pengush rëskën tam? Të nëtonë të ma pengush davetin tam? davetin tam? të në tonë të më pëngosh në rrugë të Allahot, të në tonë të më pëngosh në borin të emë, qëfarë muslimoni i atërë? A, a thot, për nga me, la e vlimu, si ban zulum, ti në realitet me ketë jetë në bo zulum, jetë i bo zulum vlajtant. O la e këdhëllu, asë që aj e lenë në bardë vlajnë e vetë, në loqë që, në, që e përdo dhe fjala. Muslimani, muslimani, besimtari, besimtari në kurse lenë loqë. dhe kur nuk e rejnë. Uela e hkir asë nuk e në, në Muslimoni, muslimoni, kur se në Qisë nuk e në, në shmon, Nuk e, nuk e njën atë që është ma i vogël saj, ki e njën mashallah vetën, ki të barakallah, ka kam rinë, një vetë matë. Pas e për meri sallallahu ka sanë, e taqwa ha huna. Ka thonë, devëqëmëria është këto, devëqëmëria është këto, devëqëmëria është këto. Jo nëftirë. Devëqëmëria nuk është mjekër të madhe, Dëvëshmëria nuk është bosh si për gjëna, e ma shë Allah, ja, sot këtu dëvëshmëria. Dëvëshmëria nuk është ta ullish korizin pak kalzërshë sa modestja, nuk o këtu dëvëshmëria. Dëvëshmëria nuk është një, një parpantullë dhe para 15 vetëve t'i veshish, nuk është kjo dëvëshmëria. Më shkoj më marr në par në par në u ka hongur të të pukit të pikit më shkon e të e, i kapucës në minion shkon e do kapuca shkoçta as në këtu nuk ka devotshmëria. Ja. Pengam me ka takua ha una dhe voqëmëria është që në zamër. Sa jemi në cimë tjertë më Allah të shke zamëra, të shke të sopë e vogël e mishit. Pas e për nga meri sallallahu alai vësallam, dhe hina në pikën e partë të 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 tjetërën, la të hasëdu, mos hini, mos keni haset një në tjetërën. sallallahu aleyhi wa sallam, në këtë hadith, ka të regu me pas haset, është endaluar në dinin Allah subhanu wa ta'ala. Hasedi, gjeluzia, është punë e keqë, bura. Punë e Gjelozia Gjeluzia ndo të dy pjesë. Gjeluzi që kam inat unë e shonë njonin me disa begati që ja ka dhënë Allah të përshambull, e ka njoni një kertë mirë. Zemë bërë vëlloj që ajta humbje që atë kërë e ta marune. Vëlloj, Vloj prej mrejna. Kjo është një. E dita gjelozoj që aj ta humbja të begati. A më nësun se kam për edhe aj se ka. Kjo halë më e keqë se para është. Kjo është halë më e keqë se para. E para, kjo është katastrofë. Për këtë arsije, që thotë Abdullah ibn Mesudi, gjelozija vështë disajnë dhe lejohët ku që gëzon hikme, hikme në thotë Kur'ani, suneti për nga meri sallallahu alaihi sallam, punon me to dhe ku që gëzon pasuria, edhe shpëndon për Allah. Që kjo ka thonë banë? Për shumë dhe di që njoni ka ilm, ka Kur'an, kam që të bëna hafës si kuraj, që jam së njërëzë e Kur'anin, a më në nëjë që shtu ato i shalah, hala ma shumë i fërcot hivzi. Po ta që me në dhuna hafës, që edhe unë të bashkë problem. Kjo lejohat, Nja, e dyta filoni ka pare shumë, jep sa da ka lakman, edhe ato që ashtu i Allahot për nënët kemë sikur aj, edhe unët që apë të rukët Kjo, këtë thurë le jotë, a e dini se gjëlozia ka artë në me sihirin, me sihir basin? Njën të në e kanë. Allah i në rujtë. Hajë që i a ja gjëlozon vlajt vetë, edhe sihir, edhe sihir janë në hemen, njën të në gratë. Pse? Se Allah subhanahu wa taala thotë: "Min sharrin nafathati fil 'uqad", tona. "Wa min sharri hasidin idha hasad." Allah ka zbrit këtë ajet me kërku mbrojtje të Allah subhanahu wa taala pi sihir baskave, të cilët lidhin nje dhe i pshtin nje, të bëjnë sihire. Mini her mbas ajetit thot çka? Edhe prej hasedxhis kur të ketë haset. Allah i na rujt. Për këtë arsye, Ti ruajm veprat tona mos ti haje zar mi hasedit. Se ka mundsi ki e punt mira, ki e sadaka ki e veprat mira, vetëm pse ja xhelozon vllavit tan të shkojnë. Krejt. Jet zero. As një sens ki je. Pse se zjarri hasedit ti han veprat e mira, jet pa asnjë vepër. Allahu na ruaj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Në ka përshkut me një hadith se hasedi dhe imani janë dy vepra të kundrta, nuk përpudhën, s'ka mundësi të përpudhën, dy vepra të kundrta, s'ka mundësi, hasat, iman, zemër, problem. Të rështë të të një hibani në sahinë, në sahinë e ti nga edhe mbej hakiu për ashtu nga Ebu Hurreira anhu se për nga meri sallallahu a.s. ka thonë, nuk të bohët në mbërëndësin e besimtarit imani, e, ima, e, nuk të bohët në gjoksin, në mbërëndësin e besimtarit, pluri në rrug të Allahot dhe në të zepëcija zjarëmi të gjehënëmit. A kuptuot ajo? Ja? Dhe dhe një njeri që ka marë në rrug të Allahot, pluri që ka ecë në rrug të Allahot që është pluros, edhe zjarëmi të gjehënëmit s'ka mundësi të jenë bashkë do thot s'ka mundësi të jetë tek xhenna. Dhe kush thotë dhe nuk bashkohet imani dhe hasedi në mbrëmsinë e, e besimtarit. Me kon edhe besimtar me thon mashallah kam devotshmëri, edhe xhelozon brenda harroje. Kështu e përshumë për nga meri sallallahu alihi wasalam. E hasi e dhja është damë që i bëndë njëri jutë. Allah subhanahu wa taala thot: "Walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal bighayri ma iktasabu faqad uhtamilu buhtana wa ithman mubina." Dhe a ata të cilët e ledhin që i mundojnë, ju opën si kletë besimtarve dhe besimtarve, këto kanë ngarku vetën e tyre me gjunahe dhe më kate. Me, me gjunahe të më dhojë, Allah i në Pse, se ti e kanë ngarku vlavin tanë, e gjelozon vlavin tënë, bi gajri hak, u alat e na gjeshu. Dhe mos ngrit një të shmimet. si mos më ngrit të shmimet, kjo që është e në biznisit, të rektis. Si ndohet kjo, kjo loj biznisit është haram dhe ndaluar në shëriatin Allah, në fejnë Allahut. Për shemëll t'i i dërnë pazar, dhe e shë që njoni do me blejt një kërë. A dha e dëgjonë, thotë sa kërin, a i thotë 5.000 euro ki tjetëri, thot 6.000 i api unë. Kësë do me vlejtë kjerin. E dy nuk është interesot për atë katë, po veç thot 6.000 është. Automatikë i shka i boni këti shqicit? Ja ka ndën 6.000, 5.000, 6.000? E qëka i boni ati që do me vlejt? Ja arandoj situatën, apo? E kilo i shqitje është haram në shëriatin Allahot. Një, nuk i sjell dobi shicit, po as që ka mundësi e dëmton blersin, a vetë nuk e blenë. Do të me ndërhi me ngritë shmimin, kjo nuk lejot në fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala. E për nga meri sallallahu alai sallam e kandalu. ka ndalu, ka të mwala të dhe mos u rejni një orin tjetërit. Se u është problemë, Por të rejsh di kan, nuk ka dashni, e besimtari duhet të jetë i dashur për vlajnë e vetë. Pse se për nga meri sallallahu alaihi wasallam që hadithi është i njohur që ka bo be, për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë s'ka mundë si t'hin një një njënët të eri sa të besojni. Nuk ka mundë të besojni të eri sa të adojni një një A dojni, a keni dëshirë që unë t'ju tregoj për një vej për nëse e veprojni, ju do t'adojni një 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 ka thonë, Po, ka thonë, efshu selam me bejne kum, epni selam njën një i tjetrit. Ka tashostu e selamu aleikum. Kjo është sunet i për sallallahu meri, salallahu aleykum, që kjo të shtonë dashurin me se njën një i tjetrit. Herët, kur pa të një selamim e të modhe, na pa të nëmërtu në shkub dhe rëthin selam aleqimat. Si të shifshim njën me mjekër, thoshim që këto selam aleqimat. Pse? Pse ju thoshim njerëzve e aleikum. A kjo që dashuria Kjo është sekreti, është një pjesë për pjesëve të imanit. Nëse që kjo të mungon, është problem të hinë gjenetin Allahot. Sa, a thapin nga meri sallallar, se nuk mund të hinë gjenet, pa besu. Nuk mund të besoni, pa u dasht. Shikojni, s'ka gjenet me hi, pa kon besimtar. Së mujsh t'jesh besimtar, pa e dasht vlavit tanë. Ti e e, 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 e lirë, nësë me urejt vlavit tanë, nëse atërë, Dojni, nëse këtë e bojni edhe dashuria shtot, edhe dhe t'hini në gjënjetin Allah, subhanu wa tala. U ala të da beru dhe mos, mos, mos ja këtheni shpinën një një tjetër, mos i prit, mos i ndërprit një lidhjet. A, sa i përket hasedit, mështë i mike diqka, kja është një smunje e cila është konë para nesh, të gjithë popujt. Kësë muja kur të paracitet, ta shkatron dinin dhe dunjon. Në gjdo popull, kër është paracit hasedi, gjelozia, edhe u rejqa, e ja ka shkatru njerëzive edhe dinin edhe dunjon. Për këtë për nga meri sallallar, se nga ka pru këtë hadith, nga ka të që ne ta alargojmë këto smuja, prej zemrave tona, që mos ta shkatrojmë dinin ton dhe dunjon ton. Dhe venja rronë, kur të fillojnë me gjelëzu njerëzit, edhe bje biznisi, edhe bje daveti, edhe prishën familje të gjithë. A mund gjithë bëhe, Pastaj, si të fillëm gjelëzëm një një tjetin, fillëm të aurrejmë. Si fillëm të aurrejmë, që ka në ndohë të në avlazni? Fillëm të në mos më i dhonë selam. Si të fillëm mos më i dhonë selam, që ka në ndohë? Pas nuk të akomi asë në rrugë, asë në ta në bajromë, nuk bajmë, asë në dështë ta selam si jopëmi. A nuk është e vërtjeta. Nisja, pin shpi, me vlezrit, me motrat, me minxalart, me kushit, pas taj dilë A da këshire si shështu realiteti. Nëse nuk delë që shtu realiteti që të thamë, a jetë të zirja të jopi diska 100% e dhuratë. Ta garantojë, nëse nuk delë që shu që shtu thamë. E kjo është i na e prish edhe dinin edhe dunjon. Ola të da dhe mos i ndërpritni lidhjet me zveti. Thot të trasmeton nga Ebu Dawudi, nga Ebi Harash, e Sulemi, radja Allah, anu se ka thonë për nga meri, sallallahu aleyhi wa sallam, kush e bojkoton vlaun e vetë një vit, Fëhua ke sëfkit dëmihi është sikur me derë gjakun e ti. Isnadi i hadithit është i vërtet. Zingjiri i hadithit është i vërtet. Do të të nëse e bëjkëto një vla, një vjetë. Do të si fol, si e pësalam, është sikur me derë gjakun e ti. Do të do të të pëse këtë bëjkotim, do të nëse është bëj, nuk ka arsije shëriatike. A këptuatë? bojkotim, nuk i folju në x gjematit, por kryet qefi tam, se këpucat një ka shkel, shambull. E kjo të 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 nuk arsi e shëri Nuk lejohot. A është si kur me derë gjakun e ti, me venën e ti dhe me lonë të redhje gjaku, të irisa të ndronë jetë, alloj në arruaj. Ulemanë kanë thonë, me ndërpreje lidhjetë, për qështje të dynjë njojës nuk lejohët. Por në me ndërprej për qështje dinit për fejës Allahut, lejohët edhe më shumë se të redit. Për shumë dhe dy filani, dë bën hilën dhe, bon dhe ta pengon davetin, ta prish davetin, apo ka bo një mëkat, ose ka bo dishka gjunat madhë, atë duhet me i bëkutu e teri sa të këthejnë vendije. Teri sa të këthejnë, mend në kokë. Vëdisohet pak, ka dalë, ku jetë i shku? Ka i ke marrë ti, A të policia pëse po i ndërnojnë ato kërtin në kuqe? A të tona nuk hinë vala në akutan? Pse po shkonë në burg? Tu të të burgit. E të pse këtu që të kopala? Se këtu s'ka dënim. Ti e qërton a i lakmon. Ti e bëkëton a i aqelder. Ti e ndalon a i e. A ja. dhe automatikisht e rebelohet. Jo, duhet pa tjetër që të rritaj të vedisohet. Pastaj hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka ardhur në Sahih Muslim dhe Tirmidhi dhe Abu Daudi nga Abu Hurairah radhiyallahu anhu thotë që, që thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ditën e hon dhe ditën e njëjtë ngritën vepra të lartë në shehull të Allahu subhanahu wa taala. Allahu ja fal njerëzve gjithë përveç se atyre kush i ka bërë shirk Allahu subhanahu wa taala. Dhe nëse ka dy vëllezër, dy musliman që sfolin, ata ju thotë Allahu me laqeve leni këta dy deri sa pajtohen. Allah i në rujtë. Rëzikë vë Allah i ashtë. E ta është du të adhim në aspektin. Jena idhënu për Allah, a jena idhënu për dunjo. Nësë jena idhënu për dunjo, du të i bina vetës më pa, për shkak se është rëzikë. Pas të e për nga meri sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, dhe mos t'ja more të rekti, mos t'i hinë në të rekti vlaj, vlaj të vetë. Që do të thotë mos t'i hinë në të rekti vlaj, vlaj vetë? Ti delë pazar dhe unë bëj pazar me bleni telefon, shambull. Sa telefonin o vla? 500 euro. Odo ti e razi, ajo është razi. Apo? Hina i qetëri, thot, të japë i unët 350 euro. 50 euro ma tepër. Prishe me ketë, ma shqitë mu së unë e vlej. Kjo është ndaluar në fejnë Allah. Dhe thot, ma shqitë mu së unë e vlej. Të risa ta ka rronë dhe akort. Dhe ti, ndërhin tjetëri, apo thot unë e kam ma kualitet, ma i ruqëm është telefoni jem, ose stilografi im, ose kafsha im, ose keri im, se sa keri këti. Ose të i bëj një qmim ma ekstra se sa kitë ka ba. Kjo nuk le johët. Dhe po ashtu vlen edhe të blersi. Do thot edhe të blersi. Nëse vendosën, a këtan, atëherë nuk lejohë që besimtari të ndërhinje në shqiblerje në vlajt të vetë, të eri sa ti mare leje. Vetë se të të a ka mundësi të ndali me ti kontratën, ose o ti që e blejtë, a ka mundësi vëtë ndërhinjë unë të blejtë? Në këtë mëni, për ndryshe, nuk e kje halal, nuk lejohet. Sa për njerëzi ju kanë hinë vlezrit vetë të tyre në biznis? Jo kanë prish biznisin. Sa për njerëzi ju jo kanë prish davetin? sa për njerëziv ju kanë hije në fejes, që është edhe kjo ndalume. Për shkak të diçi filoni li pa vajzën, ai halo pa hek dorë për asaj, ti mulet do shku si më të fortë, do msit më të fortë me jamar, kur tash është ju prish puna aty ju ndërçat të tjetrit. Kjo nuk lejohet në Islam. Fen Allah subhanahu wa taala. Do të patjetër që të jete, a kupton, ai të largohet prej asaj vajze që e lipët, pastaj shko lipet i se nuk nuk prish punë, nuk ka problem. Hadithet kanë në Sahih Muslim, Al-Azhar, Buhari, këto që nuk lejohet besimtari që të hyjë në shitblerin e dikuj, ai bën pazar, rregullon gjithë pazari ka mbarue, kthen ki tjetri e prish pazarin, edhe i ia merr mallin apo del dikush tjetër që e blen, apo del dikush tjetër që e shet. Ktu edhe ai që blen edhe ai që shet. Tu dihin. Del njëri vjen thotë unë e blej. Ki del dikush tjetër thotë unë kam mall edhe të thotë të e kanë haram dhe nuk lejo në dinin Allahot, Subhanahu wa ala. E, sot në dytët e sotit shumë njerëzi janë fut në përpun të huja, i kanë dëmtu njerëzit, familjarisht, materialisht, psichikisht, shpirtnisht, pse se nuk e kanë parasysh. Si e si të ndonë se si të ti prishe njerëzit për rreth. Si e si të ndonë se si ti bindje njerëzit kundër te i. Aloj në arruaj. Kjo është e madhe. Nuk lejo të nuk lejo ti në malë, në telefon, në artikull, në gjarat të gurtat i ndërhish. Më slasë në në qështë që e lëndon një rion, në shumë, saj dhe e blejni telefon tjetër, dhe e blejni kafsh tjetër, dhe e blejni kër tjetër, dhe e blejni... Dhe... Krej, a më në qështë është problem a është, a është dashuria është problem të këthehet, se besnikria, dashuria, janë si pika e lotit, si del pisinit nuk këthehet ma, është shumë të... shumë zore kje pika e lotit taktishmonësi. Për këtë duhet të jemi shumë të kujdesër me njërin tjetërin. Pas të e dhëtë dhë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, sallam, ku unu i bada Allah i khana, bonu, ropë të Allah të vlajëzar. Do thotë njeri ju nëse nuk ka haset, njeri ju nëse nuk hinë shqitblerje, njeri ju nëse nuk urejnë, njeri ju nëse nuk e, uh, interpret lidhjet, njeri ju nëse nuk ja prish uh, trektinati, nëse nuk ja prish pëjesën, këtu bosh vla muslimat se zemra jo të është të shëndosh. Nuk i bon padreci, nuk e në nuk e len dhaqë, nuk e rren. Atër je besimtar, kushtohet dashuria mes njëri tjetrit dhe ecmi për, e, për para, e, ashtu si nga ka thonë Allahu dhe pengameri sallallahu alihi wasallam. Pas të përmë pengameri sallallahu alaihi wasallam, që të cekëm që i ka thonë që besim muslimani është dhaj muslimant, laja dhimhu, si ban zulum, A mendojni që zullumi është i ndaluar në çdo aspekt. Po pa më parasysh. Mi bë zullum dikujt është ndaluar rrëpsisht. Po pa më parasysh ke ajo padrejti nanën materiale, nanën në autoritet dhe në derë dhe në gjak, kë me fjalë apo ke me vepër është e ndaluar rrëpsisht. Tërisa zullumi është i ndaluar Allah në kafsh. Zulum është ndaluar që edhe qafiri që si bësën Allah të ke eket ndaluar të i bësh pa dritësi zulum. Ha. Allah thot në hadith kutsi që në thot të regon për nga meri sallallahu alaihi wa thot, inni haramtu dhullmë ala nefsi wa e gjaltu u bejnek u harrama, fa la dhalemu. Allahu, hadith kutsi thot në, thot, në, thot, në thot, të regon për nga meri sallallahu alaihi wa sallam ja ibadit, o roptemi, una ja kam bë haram vetës ti me zulumin. Dhe kam bë që të jetë haram e ndaluar mes jush, u halat e felat e dhalimu, mos i bë një zulum një një tjetrit. Të në kafsh, njëri, në gjdo san, ndaluar zulumi, për këtë arsye thot një poet, thot kanë fletë sytë tuj, i ka mërë gjumë i sytë tuj, por syri ati që është bo padrici është i hapur, A i fretë Allahun subhanu wa ta'ala, a ajni syni Allahut në flenë. Ti ke bo zullum dikujt, e ke harru, ke fletë, gjithë natë, rahatë, gëllje madhe se i ke bo padrëtësi. A mënsini ati që i vlonë shpirti dhe zamra, a i lutë Allahun subhanu wa ta'ala, a syni Allahut është qëjlet kur se mërgjumë i dhe kotja. Dhe shpritë kur du të vjenë një ditë i Allahut, në i Allahut subhanu wa ta'ala. Përketë nga meri sallallahu alaihi sallam ka thonë, e takua hëhuna, dëvëqëmëria është tu. Pse ka thonë dëvëqëmëria është zemër? Pse me shenë ka bo? Ta kua ha ahuna. Kuro dëvëqëmëria? Dëvëqëmëria vjenë zemërën kur ajo e njefë Allah subhanu wa ta'ala. Kur njeri e njefë Allah subhanu wa ta'ala. Nëse dëvëqëmëria është në zemër, më au, fani, automatikisht gjymëtirat në, në nështronë zemërës. Dhe ato gjymëtira nuk e idhërinë Allah subhanu wa ta'ala. Ato i nështronë Allahut dhe largonë gjumëtirë prej qdo vyrtyti të keqë dhe ato stolisën me vyrtyte me cilësi të larta. Kur stolisët njeriu me këto cilësi kur, kur ajë e njefë Allahun Subhanahu wa Ta'ala. E nëse njeriu nuk e njefë Allahun, nuk e njefë që Allah din qdo sent. Nuk e njeh që Allah është i fuqishëm, nuk e di që Allah është i mëshirshëm, nuk e di që Allah që fal, Allah që sheh, Allah që dëgjon. A njëri pastaj nuk frikët? A mund kur ta din që Allah është sheh, Allah o Allah o din zamrat shakena, Allah është i fuqishëm, Allah është që furnizon. Allah kështu, Allah është kështu, Allah kështu, pastaj gjithë kjo dituri, vjen dhe zamra friksohet. Kur friksohet zamra, pastaj nënshtrohen gjymtirat zamrës dhe ecin drejt rrugës të Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë nga meri sallallahu alaihi wa sallam dhe thot, gjdo musliman për muslimanin e ka haram gjakin e ti, malin e ti, nderin e ti. Dhe thot zgudzan, besimtari dhe besimtari dhe ka haram tja preke gjakin, haram tja preke malin, haram tja preke nderin. A prejekin në gjak, vala prejekin, a prejekin në gjep, vala gjekin, vesh, mështë mës të të zon, mës të të zonë, mështë të Ka thonë Allah, ka thonë pengameri, se lefi, e di shka lefi, ha? Ka thonë se lefi, vla, musliman është i cili është i dorë në e vlajë tëndë, se këshirë sa ke marë. A, oh, vala, që këto njërë Në që zaman, që këso njërë Ta shtajnë dorë në gjep, edhe tonë anë Po, më nëjë se lefi ka marë se u ka doshtë ati. Ju s'a të duen ti ti me bo biznise, me, me i marë në qafë musliman ti, ja. Ata kanë marë vla, sa kanë doshtë, sa kanë pas nevojë. A sot, nësot, argumentet, hajetet, hadithet, etisit, sa të i bijen, vallaj po, të të bindin, do të që i një bo kopraca, i një bo qështon, i një bo qështon, E kjo jo, do të thotë, ta prek mallin tënd pesë i të tën si ban, ta han mallin tënd pesë i si ban. Ta prek nderin tënd të hiç më vegale nuk skuqet as pak. Allah i na ruaj. E për këtë pejgamberi peng sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar o vëllezër të ndeshëm që të lëndohet besimtari, pa marr para sy çfarë do lloj lëndimi tjetër ai. Ke lëndim me fjalë, ke me vepër. Ke me seriozitet, ke me hajgare. Ke me mahi, ke me loj, se në i të lëndonë të bëha i gare. Të bëha i gare, përshë më dhe di që ti kërra më provim, thot, ej, a kështë, a kështë ngejla, he, he, a i të lëndonë të jeke si kletin që kërra për provimit, a i të lëndonë para krejtve, të bëha i gare. A di kush pesë parë, si bon që shtu e kazër, të randonë me një fjallë, a se, i se bon, se ka gajle marë se të kërra, dhe thot, Nuk lejohet me lëndu vlovin të ndash në hajgarën, ndash seriosisht, ndash përnime, ndash hoka, ndash mahi, asë se si, zgudzon me lëmë dhe vlovin tëndë, asë me fjallë, asë me vejpar. E ne, këto nuk o tasë që e këshirë mim këtë qështje. Me rëndësit, keshin qelet për rrëth, a këto në botë një atmosferë, kesh me atë, pëse e shtinë tokë, shtatë katë tokë, të poshë, a i pes pare se banë. Autoritetin e ati as pak se ka parasysh, Allah i në ruajtë. Për sallallahu alaihi wasallam, që ka orë hadithi, të rësëmëndon të Dawudi, nga Ahmedi, nga Sa'i bin Jezidi, radiallahu anho, Ka për nga meri sallallahu alaihi wa thot, most ja mare në njëni për jush vlojt dhe vetë shtagën. E dini shtagën që ka është? Shkopin, Ndash është dhenve, nda është shtagën që mba të plaki. Lë lë iben, u e gjeden, asë për hajgarë, asë për nime. Kush ja merë, le tja kthej e vlojt dhe vetë. Hadithi o sahih. Qa boj, une ta shkoj a fshej njonit këpucat, kur dole, ku, ku tok, dhe mi pas kan vjet këpucat, sa i blejta sot. Sa në ndodh neve na herja marrë na telefonin, dikuja i gjunoj tok batë, të kërku telefonit, dhe do të qepë, une ta ka marrë. Nuk le jo, ohet. Se ti e qetëson vlojvën ja të antë. Sa herja u shëvë në sajnët njerëzive për mi më bërzit. A në sejnës në islam është dëndalu me më bërzia, ta mërzit më ishtë vlojvën të antë Në Bukhari dhe në muslim ka ardhë hadithi që ka ardhë në levë e muslimit Nga Ibn mesudi radi anhu, anho Thotë për nga meri sallallahu alai sallam Edhe kumë të më të lathe, Nëse jeni tre Mës të flasin dy a të rjetin talononash Por shemë dhun jam vetë i dyti Edhe një vla tjetër Edhe unë si të këthjena ka ki Pëtë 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 pëtë, pëtë si, si zakon që ndohë të neja Pëtë pëtë pëtë, pëtë, pëtë ki gjuno i shkrijet Një qere i i vjen Një qere shko, i shkonjë Në rridolën gjerëzët në rrifshon Se e ka në shumë keqatë E për nga meri sallallar sëtë mos bisedojnë dy, të rjetin të alon anash, fe inë në dhelik e juhzinu, përshka kësa ajo e mërzit atë vlojnë e ratë. A e kuptuat? Dhe të që s'ka e gare me friksu vlovin të atë me, me për shkak se e mërzit, e mërzia është ndaluat, dhe të ka ndalu për nga meri sallallar sëtë me bisedu dy, të rjetin me anash kalu me alon anash, kjo është pëse? vetëm se mos ta mërzitish Allah. Kjo është dini Allah, të fejë Allah, subhanu wa ta'ala. Për këtë arsia, thotë Allah, subhanu wa ta'ala, fa wa rabbi ke le elen në hume gjmajin, amma kanë i amelun, pasha zotin tanë, këtë dhe të mirë në logari, që kanë vepruve, këtë dhe të nave, këtë dhe mund pëjtë për Allah, subhanu wa ta'ala. Allah, thotë të në fund të ajeti, lëtë ku Allah, le të rhamun, këni frikë Allah, se dhe më shirohni. Në fund të Allah, thotë, Keni frikë Allah, së në, që frikë Allah, subhanu wa ta'la, ta do thotë, nëse ju, surës, në i cekëm së fillim të surës, ndo shtë të hembojnë një menë, hakët e Allahut, hakët e pengamirit, apo, hakët e kujt, hakët e besimtarve tash, e nëse ne jibë në hakin Allahut, hakin e pengamirit, hakin e njëri tjetrit, e këto, ne dhe të më shirone, thotë Allah, u i kese, rhamu më këto njerëzit dhe të më shiron Allahu, subhanahu wa ta'la, ta pëse dhe të më shiron, për shkak se unë edhe ti i kemi qu haket Allah të vend, për nga vend, një unitetin vend, këtu shpritët shpresa, që ne në jesër dhe dolmi para Allah, Subhanahu wa ta'ala, i kemi dhonë gjith haket e shpresa që Allah dhe të në mëshiron dhe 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 të nështijen në gjenetin Allah. A e dini se në hakin e shti vlazni lëku të hinën e për sallallahu alaihi sallam? A e dini se vlezër ju ka kosidruhe dhe më ka kosidru për sallallahu alaihi sallam në dhe neve? A e dini këtë nësele? Kur thëna hakin e njëritet vlasnë të lakot, në që ka ardhë hadithin të nga Imam Ahmed, nga Nesi, radiallahu anhu, që ka thëmë për nga meri, sallallahu alai sallam, u e ditu e një lëkhetu i khani, kisha pas qiv që ti të takoj vlezrit e mi. Kisha pas qiv, ti të takoj vlezrit, ti shoh vlezrit e mi. Jam përmalu, në disa transmitimi ka thëmë, jam përmalu, ti shoh vlezrit e mi. Sahabët i ka thëmë njërë, sallallahu alai sallam, ka thonë juve ju kam shok Vlezëri kam ata të cilët më kanë besuar dhe nuk ju më kam pa. Para më do vlezëm në ka kusë rupe nga sallallahu aleyhi wa Thot ju vë, ju kam shok, do thot edhe vlezër edhe shok, ata i kam vetëm vlezër. Pse? Se ka thonin në me lë mu'minu në ikhua, gjithë besim të artë janë vlezër. A thamë në filim në pala parasi qëfar do kohë, qëfar do njyre, qëfar do vendi, qëfar do periude. E thot juve ju kam shok që të cilët kini një gratë matë madhe, dhe li ke fadlullohi ju ti me jesha, kjo është dhunti Allah të kutë donë Allah u ja japë, dhe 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 ka dhënë sahabeve, vetëm se e kanë shësru pe nga veri sallallahu aleyhi ve janë kanë gjenerata më e mirë në si përfaqin e tokës, edhe ata që janë përmend me pengamerin sallallalli së në ajete, ato të cilë që kanë dhënë besën pengamerit sallallahu së në në pëmë, ato të cilë kanë jetu me pengamerin sallallalli së Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë që ata janë lezrit e mi për besimtar që do vinë pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lusmi Allah subhanahu wa taala që Allah të na vënë atyre që do t'na na uj ujë sallallahu alaihi wasallam me dorën e vet në haudhin dhe e shohën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk bona prej atyre që ka me thonë suhqa suhqa largoni largoni ato prej menjës, se nuk kanë hec pas sunetit tim për këtë të esna pasunet për nga meri sallallahu alaihi wasallam, që të në apë uj për nga meri sallallahu alaihi wasallam, në të thote me laqeve lirojni, lirojni, sa ata janë që kanës pas sunetit tim, jo për e të në thote largojni, largojni, sa ata janë kanë këthi shpinën sunetit tim. Si të jemi gjallë, inshallah, shëllat du të vazhdojmë a jetin tjetër, të cilët e vjen i radhës që nuk lejohët në utalë me besimtarin, me e në nëshmue besimtarin, lusë Allah subhanët